Spumaset kërkon. Nuk është Ramzian, vaj. Njerëzën e i ka notën e mirë, gjumin e amel. Kuku, qëp! Qëp më në majmën! Unë ka të ranu. Një omë nëjësër. Notën e mirë, faleminderit për 1 milion lojka. Notën e mirë, po që keni. Follow me, guys, follow me. Më bëni follow. Si me ka qërë që është. E lirë, faleminderit. Dore, thire vesh me t'ka zu, tash po t'a qesë fjallën, a din se mu këdhejt, apo kuptan mu këdhejt. Po shka jo, ishe qa bon? E, o ku një person, atë do ku një person që martu, edhe ja kam pronu së në pikusohës, tash po t'ka zanashe, vetëm më smet me të marak, a din se thash zban, ma sërë zëtë me kalcu se ma sërë në kam të qikë. Që ku shumë martu, ku së koni zoti për mu, heq kërë ka, e thash ka marrë një nuse, që ku shumë konë personi, që konë të one, edhe, nuk betit i thëtë burë, edhe si konë kërë konë burë, së konë një që ka jeme. Se që ka që që ka jeme, s'ka patë kërë ka heq për ajshën. Ku jem? A pove që kemë? E rruju sa të munës që kemë. Tash për tash o metë me vetë djenë, sa e kjo burë, se vala, s'moj mund të deshën që tash për ty. Kazëm sa e kje, nëse më kazëm, nëse jo, unë s'moj mund të desh tash, po vjen shumë keqë. Se s'kish kam kabë, me më dhonë. E menë që kemë. Një dhe menë, i shala nuk dalin që ta punë, si në nëstonë që i ka ndalë që ta punë. Unë po të, unë po të mësaj që ka jeme, rruju. Rruju? Mhm. Dush me vetë jam të qysh, qa që donë, dush me thëmë vëlla. Dëm... So ki la ki, qëfa numër ki? Majësorë më besam. Më besam majësorë se ki më rapi shmonit, besam. Qika e me, në në stakaj në otë, pa shalojnë. O, oh, bre, so cute je. Unë stakaj në otë. Dush me vetë, so kila e ki, edhe qëfa e numër në komën nësë ki. Kaq. E mos dojnë të në me thonë e kena bo varë, kurse ke bo kërkonin varë. Po, pasha kujtat. Mdekshë, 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 barabar me thmi në mi kanë thonë e këmë bëheshë në varë kurse s'kam pashka me mi dhënojshës. Varë e këmë bëhë. E që ishë varë? A të shka dhe më thonë varë që ka eme? E, nëjse. Inshallah ke pravë. Inshallah. E nuk dina? Ojse. As më dina? Ma mos ma qina, unë që tash me të mësu dhe unë tash e... Unë ku këna vetë me të mësu, a? A për dhënë me dita? Oj, që lejet ka lumen mrau, pa. Oj, gjuja, po mos të folin, këshë më unë jem që kjo, po si e kërkushë, oj, majësore. Majësore, tash po thutë ti, unë jem kjo, kjo, kjo. Kur të bjen dikush, ta në gjithë grepe, thëtë majësore që tu i. Mos dhe me thëmë valon një majësore. Ti si e majësora ka ka heq, edhe si e kërkushë heq. A i në minutën qa kje diqka ma interesante. Ti e pos kje pos kur zho heq. E ljo qka e me koqës edhe tjetër kosh ka në të res për ty. I jo vë shfilon pisteki. Po, po. Mio, Gupi, hajde! Visti thiri mocat mrena, të ljo mrena.
Mio Bufi! Hajde mrena. Hajde. Hajde Bufi! Aba që janë në pëqet mrena që ka jema. Ju mrena. Bufi! Bufi! E koni ka thirë bubi o që ka jema? Bu! E kono ka thirë kjo bubi? Kande, bufi, bufi. E kusho bufi? Bufi! Ku me të mërë bufi? Bufi. Po kusho bufi? Maca, ma qore? Maca. Maca, ha. Bufi! Ku amre bufi? Lje se bufi ka dal jashtë e bi, lje bufi në rahat. Hajde mrena, hajde, hajde mrena. Hajde mio, bufi. O ku bre, jo bo. Mrena, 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 hajde mrena. Mrena. Hajde mrena. Danke schön. E koni ka shti delve në mrena që ka e me? Jo, bre. E pse, pse malësore, spërmon thmine dhe isë në shpi. Edhe mase va pashtë në majtë thmine dhe isë, se qenin. Për shembull tash, për shembull është tema, për shembull. O, ma, a din, me ditë ku me bli, unë e majnë shpi. A ma më së më rritë. Edhe kalin e kështë në prunë shpi, vësh më koni i vogën. A, po flenë të nalë ta? Mrena, mrena i kështi. O, jo. Mozart, bre, Mozart. Ku për malësore mrena kështë i nëllë një qifra, ku mrena? Mrena, në salën. Qëp. A janë të shpis, apo janë tjashtet? Shpis, shpis. E ku i ki ble? I ku ble i dika. Aha. Këta të kokën shpis. Ti thuj të në shpis janë. Shpis. Në skujtojnë që janë tjashtet, po thuj ka që malësore pas ka ble. I pas ka... E pas ka marrë tja është të pështin mërëna. Ne, se të masa të të më këndë respektum, si femna, si masa. Masa e në masa. O jo, i shë të si drëmët. Unë kështë në pa qëtë me pas një qena ma ju për mërëna, për jashtë, po. Edhe unë e këmë patë edhe lepra i masore. Unë e këmë atë në mërëna. A i kështë si drëmët, o jo. A i këmë si drëmët? Valon në lepra, valon me bila po ta bajbe, a din për shka? Se më konë në Danimarë, kjo më konë, edhe pja bon vlovi, a din pja bon qite pak salat që aty edhe a din po dalim. Unë si më dalin është pa i marë që ta lepra, ta din kom beba jo më konë. Ta shë lovi jam, ta shë kom shka më bo, ta shë unë nuk dalë pi që sa shpis pa i marë lepra për me veti. A i për ma bon qysh, po ta shështu ti ma pëse me dik mërëna, nuk dit ti vjen, po kur kthesh nuk din. Bash, mirë është. E me dik lepat mena gjuna, thash unë i marrë me veti. Edhe si ku më dënë mrena, majësër pa shalon si ku më dënë mrena. Ma mirë. I morra me veti. Oj, që unë i ka e nimi. Qi ka që? I trash mu ka pa bo lepri, po mi kanë vjetë.